Përshëndet e mirësërri së bashku, vëjmë transmitimin e drejt për drejt në Report Televizion me hapsirën e flesht informativ të orës 8, ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Presidenti Amerikan Joe Biden ju drejtua me një fjalim popullit Amerikan. A i tha se mbështetja për Izraelin dhe Ukrajinën është jetike për sigurinë e shëbave. Konflikti dhe kaosi mund përhapen në pjesë të tjera të botës, tha Biden. Ministri Izraelit i mbrojtjes ju drejtua forceve të ushtrisë duke theksuar se së shpejti do ta shihni nga brenda situatën në Gaza, duke nënkuptuar një pushtim të pritshëm toksor me qëllim eliminimin e Hamas. 40 magistratë të rinj betohen sot si gjyqtar, procesi i zvarritur për 3 vitesh, llogaritet se ka 120.000 dosje stok për shkak të gjyqtarëve të shkarkuar nga vettingu. Kryetari Bashkisë Rogozhinos Edison Memolla merret i pandehur nga SPAK për korrupsion në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit 2022. Ai akuzohet se ndërhynte në OSHE që të mos ndërpriste dritat për debitorët në kohë fushate. Kaosi shkaktuar nga Berisha dhe deputetet e tij në kuvent bëri që seansa plenare e djeshme të dështoi. Ata vijonin të qëndrojnë në sallë ku automatet e dritave u ulën duke paralajmëruar betejë të ashpra nëpërmjet llogarive në rrjetet sociale me kërkesë të Partisë Socialiste janë përjashtuar për 10 ditë 23 deputetë të opozitës. Pesë të dërguarit e BE dhe SHBA mbrinë në Kosovë, më pas në Serbi. Do të kenë takime me Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić për t'i kthyer në tryezën e dialogut. Me një ndeshje që luftua deri në sekondën e fundit, Partizani mundi Tiranën 2-1 në Air Albania. Derbi 200 ishte dramatik pasi 3 golet u shënuan në 15 minutat e fundit. Goli fitores së të kuqve erdhi në minutën e dytë shtesë. Tifozët janë përplasur pas ndeshjes në rrugët e kryeqytetit.